Maldive. Lil Slim, Lil Chico, Champion, Seth. Gjilan, ojeta jem. Gjilan, oj mirë I kyven. Gjilan, me kur s'ka ty rëndroj. Gjilan, ka që kojt kujtoj. Gjilan, gjilan, ojeta jem. Gjilan, oj mirë I kyven. Gjilan, me kur s'ka ty rëndroj. Gjilan, ka që kojt kujtoj. Normalin jekëm shire tash, e prëndom lirin tash. Jemi një bashkim lasni me shqiptarin. Sko, kur që që në nal kejt. Jem shqiptar me zemër kejt. Jem lasni apse se kemi një mbi emre. Kemi një gjak si Shqiponia me dy krena. Kejt jem shqiptar një gjak na es në vena. Dikur kem brehuri dheke kejt armiqësis. Po që shqiptaris dheke tash Sërbis. Tash dur mu kon një t'lil si zinqiri. Mi kalcu një një qetër cëllë jeni ma I miri kejt. Jem lasni një për kejt e kejt për një kejt. Jem shqiptar vlas ka kush që në arzo. Një kong për Gjilani, një kong për venin tem. Venin ku rrita, ku s'muj në ndru me asni sen. Një kalu me shumë me omel, një arë me shumë me mirë. Një ven ku jam I qetë, një ven ku njën e shumë I lirë. E kise cilin sen, shata do zemrën kit ven. Një ven shumë I mirë, një ven ku t'lepa men. Këtu njën e mirë, këtu njën e shumë I lirë. Kjo ven shumë I shtrejt, mu me bleo birë. Tu I kish është njën, si të mërë mali për kur gjo. Gjilani është I emi, këto kur mos e haro. Për që shka jenë edhe gjithmon kemu ka. Për Gjilani jep një jetën se kjo është dhe një orë. Gjilan, Gjilan o jeta jem. Gjilan o aj mirë I kjo ven. Gjilan dhe kur qo ty nuk ndroj. Gjilan ka të shkojt kujtoj. Gjilan është një emër që nuk harot kur. Gjilani është një vend që ty banë mund burë. Pjesër matë malë e tjetës të. Unë e jetoha në për shumë vend e shkova. Po Gjilani se arroa si arroa. Ato tip që këtë vend I kaloha. Ditët matë bukra njetë. Gjilani I përjetoha aty ku nuk kom hek kur njetë. Për asni sen aty ku ti jetë dhe ma shumë. Se se cilin vend aty ku kanë linë. Kam I kazat të shkorpioni. Aty ku e bojnë senin. E jo atje e ngani aty ku shotit. Na një ekip policia, krenaria, Gjilan gjithë, shësh, double G-ja. Êshtë Gjilani, Gjilan qive, nuk është ma veni shkive. Trojt e farve tonë, veni I double G-ve. Veni ideal, ku gangstire rojt e ka thy. Veni ku ka linde, kur në pëdhes double G. Një vend që e du, një vend që rrinë e mendjen tem. Maj ven është Gjilani, bra, ma e mirë në men. Një rrug të këti venit, veni ku jëm rrit. Një rrug të Gjilani, ku I rëshim shkip. Sko më mbret, as për drit, që e nol këtë dinasti. Sko tash, më tjerë, ko kam I kase double G. Me këtë ven s'mun më shty, edhe ti, këto e ti. Po shifë që t'vjeni në ti, po qaj. Gjilan, Gjilan o jeta jem. Gjilan, ma I mirë I kjo ven. Gjilan, dhe kur s'ka ty nuk ndroj. Gjilan, ka që kojt kujtoj. Gjilan, Gjilan o jeta jem. Gjilan, ma I mirë I kjo ven. Gjilan, dhe kur s'ka ty nuk ndroj. Gjilan, ka që kojt kujtoj. Ti aj venit që mdakot, ti aj venit që përket. Ti aj Gjilani që për këta venet ti e mbret. E di që kejt nangojnë, e di për qka po folim. E zemër t'i këta tjetë, se veç na I lovin. Shumë janë ka folin, me tyra që nuk rason. Double G-in e kikrat, dita ditës po forcon. Kejt janë karcon, fun pusit janë kabin. Mos me në t'i shqoq mu krasu me Gjilan Gjin. E gjullin e këti vene me shami krye dy kocela. Mos fel keq për tosh qëtë se gojë shbuta në shela. Keq që bata në foni e rrë fundi kësoj lepture. Je I do për neve shoq. Gjilan, Gjilan o jeta jem. Gjilan o aj mirë I kjo ven. Gjilan e kur qo ty nuk ndroj. Gjilan ka që kojt kujtoj. Gjilan, Gjilan o jeta jem. Gjilan o aj mirë I kjo ven. Gjilan e kur qo ty nuk ndroj. Gjilan ka që kojt kujtoj. Shon tani vepra, rruga, vend mon, vend bon, vishit duhu
që ajo është ma e keqa. Pit këqia të ka bërë nësi fu nënën të dorë është rina fu një kof loja se një rono për ty me ta qit goja realitetit dhem shte pranon vërtetën talimi mes neve osi nata me ditën mi së vjen qytetin tem hajde nëse do problem ishto të shkrika jem repin do rekin se repi po na plem mi së vjen qytetin tem hajde nëse do problem ishto të shkrika jem repin do rekin se repi po na plem këtë loj na e kemis dhe deli kur sot lep të qëllajn tatë të nantën s'ja kem kris këtos jam vesh trafi kon fakte për senë që i përmeni edhe në dymi live, qëndër të venë e tjera cëri folje se dikon e ngus kolli prej sikletit livritin venë se thoj nuk fin vjetrit e qytetit tëse një foljen se na një ofin që n'gjelan për hem ga qëm për se cilin kush mën me thonë që nuk jenë konfem halot njëtit, halon gjelan, halot njëta dvene se tjep pëndrojnë a thuvesh na e kem gabim këtë mene a nashta unë po shodit qka qka tjerë së pëmuj me po nashta pse një mira ta që ata pun vjen që dibe vlo po ta shkoha po shkon shpit pëndrëm për ata që kan rejt realitet po lypët këtë sen sve thëm unë po pothën kejt ati hullum të gjoj një lëf qek unë folje qaj e sot po edhi që nuk mund se din që qata foljën qashtua mi së vjen qytetin tem hajde nëse do problem ishto të shkrika jem repin do rekin se repi po na plem mi së vjen qytetin tem hajde nëse do problem ishto të shkrika shteti, sa ha, dalëm nga këshyrin mërë kej qyteti nuk i vojnë për veti ata vet nga dojnë, ka dzojnë respekt nga për rrug se për ndyshe kja qepsojnë kur i popi mërë mërë fly nga ndo gjujna rry ti ha, mu të sodush nga ty gojem ta shky, yeah, gang lang city neve nga gjojnë gati kur ti futësht të rrugën ty të kërshatën në automati se nga do i mojnë a jashta edhe plot i kena mlena dhe të respekti ty të ka dzojnë aty unë e mërë për mena e ju mos ka zoni rrena se rrena djav ka ndiktu keni me zigote kësi janë një një qëti tu jalë që ha, Gjilan City yeah, Gangland City ka zonë respekt man dil të dera edhe priti yeah, Gjilan City Gangland City ka zonë respekt o gji dil të dera edhe priti I'm a gangster edhe kur s'foli heqeri hey, yeah. Tu është me ti që jëm gati tu prit për mdesh yeah. Jës këtë pëlqena më na e prezenton qytetin hajde prit në rengov shmetarit autoritet e zdo e bëj për veti veç mbarë të pi momenti kuro me muhu mi si e hanas 50 cent se di as du me dit sen s'du me dit nuk du me nit ku shon mango ku shon sot nisja maj që e di qës mi e ma qy qy du ish me vrej nuk jo ket njej shumë i ca hej pak i ca fej kita ta tuk shur kana une me këshukin temi redina për shka repetik në dhon krajo ata për na in ma seri kush dveta për ta bëll që sin tuk ko pjube biti ti him pa mshir si kur motor i trupe as libra shumë s'kom ledzu po liber jetën e kam kur hit vërtetën e fam shqip qër që t'ko mikrofon Gjilan City Gjilan City ka të respekt o bandit të dera edhe priti Gjilan City Gjilan City ka të respekt o gjitit të dera edhe priti I pick your shoes, make you hot, I make you fuse Ty t'kom lartë si kër shikus, boj unë shëtën boj shikus Unë jëm aj, be the eye, watch your smile, kujdes you fight You feel hot, I make you cry, I tell will you just lie Ti olivo në pëpaj, ti po dhe me djekë në ekrani maj Dhe dhe pak ma ngatë dhe watch my smile Qëllë këtoni me kopa, me hisa, me pisa, me dilu, me rëzë, t'avim i në vezë Dhe dimi gjenin, zë të mere me dhe se bidin e vënisu Po hini me këtejse, në tuni, po hini, po pini, po rini Nuk kine e dini me nive, volume në shty Another motherfucker, dead president Qëllë këtoni me kopi juve, edhe mu bull resident Munone me kop, me hop, edhe me bull represent Cool me the motherfucker in the gangland Smooth me the motherfucker to a bang bang Yeah
ta nalëm në gojën, ta pishe dhe lojën, ta krymin e vojën, ta bu me gëtojën, në nini dhe plumin, në keni gëzhojën, ta bimin në fundin, ta krymin në lojën, li vriti dhe ven e pedin e përvojën, like a bone thug, e në mo thug, edhe no joke, edhe birin e slug, edhe një bang bang, edhe bug bug bitch, nali love, e se edhe veni të shuk, yeah. Okej, bo ma një ven, ta poj veni bang bang, qi, siri gang, lamb, po qujt, pare me deng, me kapuq, derin vetë, dhe me shami deri të huna, shoq, mos për me pluma, keq puna, kur vjet të dhuna, ha. Shok, shok, i ruju, kujdes të bloki, si njën, jet bloki, shandot, edin zoti, shafën, selun topi, qysh dush, qfar dush aspekti, jo shok që ta myt një zeti, u qop, u ma respekti, e dojna do qytetit veçan, e kena stilin, e bojna wheelin, e dojna chillin, e bim, repim atë mirin, si ku na jo su në lidhim, hey man, jo can you feelin, jem ta shi jo i dilin, me pjum atë mirin, ha, gjok se do trunin ta këfilim, se jena si ilon, desh ndjenja t'i knaci, si n'letër s'fanaci, ka ngecën tërtaci, jo timin e mos ma prish. Okej, vonja qysh dush, a unë t'pritim finish. Gjilan City, Gjilan City, ka të respekto mandi, federa edhe kriti. Gjilan City, Gjilan City, ka të respekto qitis, federa edhe kriti. Son of a bitch, na nuk e ti me kmisha, hipim si ti me pishisha. Ta pëna dojnë, po nuk e pranojnë, po dijet ku shë nisha. Ama, lirë boj në mikrofon, thirëm bisha. Wow, ama një me bo, si na po ju nuk e keni që t'lo. Ndroni mu konte na po nuk ju lo. Welcome to the garage, që të bëjna show. Thirëm, super weed, super man, super hit, ho, ho, ho. What you scared, bro? Oh yes, I did it. Every fucking minute, rima si ku dinamit, Gjilani o sin city. Rrrr, këtu o hell, mëni me në gjep, me në jaftin bell. Ledet ku dek, fella ma fell, këtë jo në gjias, jo një me gell. Dridhën piri ma fmija, harrojnë e binder. Plus, huni qes pi vetës, mënen me thonë që i gëm bjer. Ju që bom fizdoni, une jo me klip, së rëgas. I'm a boss, si ku raps, hasëllin, qes aras. Yeah. Turn me up a little bit, man. Be a meme, man. Bukin drona venet, nuk li brisim drona venet. Venet që që tu i gjeta, hajte kapi meri menet. Menet get some dope right here, tell I'm going man. Hit it, hit it, in this bitch forever. Yeah, baby, go and get it, get it. Bukin drona venet, nuk li brisim drona venet. Venet që që tu i gjeta, hajte kapi meri menet, menet. Get me shumë na, you live in the fantasy. Grow some kush in the back, you're nothing's free. Grow na, you're na high, you be smoking trees. Ski sign me, be a me, man, nigga, please. I'm the king in this motherfucker, don't deny it. Yeah, some faggot ass bitch is not going invited. I smoke it by the O, you pass out on your first hit. You try a lot to do it, but can't do it like I did. So lawyer it din, huh? So lawyer it pin, huh? So lawyer it ke po, huh? Hein desin it dim, chill. E pina veç vro, I'm on that LA confidential. Popo spite on my cop. Mesh të porto nuk e ndezhu, shrej se zgej dhe shumë. I'm trying to elevate. Nuk di për shka foli, unë vesh shumë i din me hate. Homolin e DJ school, H-Town, congratulate. R.I.P. to all ya niggas, veç Gjilani, hajde kate. Leja to që vine bojnë, na vi me pona. Kushon këta e shka pëthojnë, dhe nëse shona. BMI është në rikëthima, ka pytje këtu. Mendova, atë e rejtë që ashtoj. Nuk i kupton këto veprime, veç me sy hapmet. Qonë baban Lazarat, ty me kol një shpejt. Heads down, ya motherfuckers, we about to fly. Taking off out of this bitch, call it ride or die.